Një ekspozit me pejsaje dhe punime shumë gjyrshe të pikturës soli nxënësi 7-vjeçar nga Shkodra Dion Ferracaku në hapsirën para bibliotekës Marin Barleti. Entuziazmin e tij, artisti i vogël mundohet ta shfaqë përmes syve të qeshur më shumë se me fjalë. Kjo ditë do të mbetet gjithnjë e veçantë për të, pasi shënon ekspozitën e tij të parë. Unë i dua ngjyrat në fushën e pikturës që e ka aq për zemër. M'pëlqejnë shumë ngjyrat. Cilat janë ngjyrat tua të preferuara? Të në ngjyrat. Çfarë të pëlqen të pikturosh më shumë dje? Shorna, deta, kështu gjana është ndryshme. Teuta Lagja, artistja shkodrane e pikturës, është njëkohësisht mësuesja, por edhe motivuesja Dionit. Ajo flet me pasion mbi cilësitë e tij. Ai është vetëm 7 vjeç dhe është një fëmijë shumë i talentuar dhe i apasionuar shumë pas pikturës dhe ngjyrave. Në këtë ekspozitë sjellin të gjithë punimet e tij që kanë filluar që në moshën 5 vjeç e gjysmë, mundësisht ato që janë të punuara në telaju dhe me bojra akrilik. Do thosh ka kaluar një fazë pak më profesionale se faza e lapsave që fillon me letrën e me këto. Në Shkodër nuk mungojnë asnjëherë talentët në fusha të ndryshme dhe Dioni 7-vjeçar është vetëm njëri nga shembujt e shumtë që ky qytet kultivon tek të rinjtë.